besa në fuqin e madhe të Allahu Gjellëshanu. Mas hara, se ti jesa një grimës atomi madhje edhe shumë, ma pak se kjo, krasim me fuqin gjigante, madhështore, maramendëse të Allahu Subhanahu wa ta'ala. Ti asgjë, krasim me Allahu Subhanahu wa ta'ala Dhul Gjelali wal Ikram. Allahu Subhanahu wa ta'ala, çka don bën, dhe çka don ajo bëhet. Dhe nuk ka nevoj që ajtë vepron e tjep mund, e të lodhet për të bëtë diçka. Por mjafton, thot të bëhu, dhe aja ka për të bëhu. Që do me thonë të besojmë në fuqin e madhe të Allahu Subhanahu wa ta'ala? Do me thonë që mos të mashtrohemi, mos të habitemi, mos të mendojmë se ne si njerëz mund të arim do një fuqin të madhe, me të cilën do të sfidojmë madhnin dhe fuqin Allahut, apo do të mundemi të dalim karshi vendimeve të Allahut apo caktimeve të tija. Apo mas lejojmë që të vinë e dominojnë iluzionet, apo na trishtojmë problemet, sepse fundi fundit Allahu me fuqin e ti është bi çdo gjë. Dhe nëse aje ka saktuar një sen të ndodhë, ajo ka me ndodhë dhe askush nuk mund të kthenë, dhe nëse ai ka vendosur që të mruan nga një gjë, asgjë s'ka mundësi me ndodhë mua. Pse? Se gjithë në krijesat jemi nën vullnetin e Allahut. Nuk mund ndodh asgjë nëse nuk dëshiron Allahu subhanahu wa taala. Po, kemi raste të shumta. Raste të shumta në jetën e dynjas që kanë përjetuar fatkesi dhe musibete të kopshme, që është dash të vdesin nga të raste, mirë pos ka qenë caktimi Allahut. Dhe ata kanë me të gjallë. Dhe ata kanë me të gjallë. Pse? Se s'ka caktuar Allahut të vdes e njëri. Për caktimi Allahut ka qenë që ajtë me të gjallë. Edhe nëse ka hi plumi këtu, e i ka dalë pas koke dhe i ka marrë disa gram tru nga koka e ti. Rastet vërtet e këtu nuk kanë trillime, nuk kanë pralla që i shkuajnë njerëzit që shkuajnë romanet e ndryshme, por janë rastet e vërteta. Dhe është dëshmu me mija dhe miliona herë se vetëm caktimi Allahut ndodhë dhe asgjë tjetër për pas caktimit Allahut nuk ndodhë. Caktimet e njerëzve, sa do që ata të fuqishëm, sa do që kanë ata me veti ushtri dhe polici, sa do që ata janë diktatorial, dhe autokrat vendimet e tyre nuk janë përfundimtare. Ato çdo herë mund të revidohen, mund të rishikohen, mund të ndryshojnë. Andaj kur e ke këtë dije me vete, kur e ke këtë besim, atëherë je rahat, je i lumtur. Pse ec nën vullnetin e Allahut. Ec nën mbikëqyrjen e Allahut. Ec nën shoqërimin e Allahut dhe sipas, domethënë ndimës dhe përkraje sa Allahu subhanahu wa ta'ala. Ta ku di mështetesh një qenjes të këtil, si Allahu Gjellëshanu, që gjësen është në dorën e ti, atërë ti nuk i problem, se e mështetë të ma i fuqishme. Kjo është do me thonja e të vëkullit, të vëkeltu al Allah, jam mështetër Allahut, pse? Se aj vendohë se si kanë me rjedhë punë, si kanë me shku gjërat. Askush për pas ti, përfundimisht nuk mund t'i vendosë të gjëra. Andaj, kur ta kesh me vete këtë bindje, i ke dy kuptime me vete. E para, je mbështetur në Allahun el Hayy el Qayyum, i gjallë dhe mbikëqyrës, të cilët nuk mund t'i fshehet asgjë, dhe i cili kur dënë të bënë, dhe një sen të bënë dhe ajo bëhet, dhe e dyta, çdo sen që të ndodhë, e din se nëse ka caktu Allahu nuk mund t'i ikish asaj. Se caktimi Allahut është izbatueshëm pa tjetër. Dhe nëse nuk është kjo caktimi Allahut dhe dëshirë e ti, çka donë le të bëjnë njerëzit, kjo s'ka me ndohë si pas asaj që kanë caktuar ata. Të besojmë në kadan dhe kaderin Allahut. Caktimin dhe vendimet e Allahut subhanahu wa ta'ala. Pjesë e imanit. Për shtyllat e imanit është besimi në caktimet e Allahut, qoftë për të mira apo për të këqija.
që do me thonë, të besojmë se Allahu çdo send e din. Asgjë nuk mund t'i fshihet Allahut. Që do me thonë se Allahu çka dëshiron aja ka me ndodhë, dhe asgjë nuk mund ndodhë për kundër vullnetit dhe dëshirës Allahut. Tre, që do me thonë, se gjitha këto gjëra që Allah i din dhe i don, ato i krijon, e nuk i krijon njeriu vet. Dhe katërta, këto gjëra që Allah i din, i don, i krijon, dhe i regjistron në regjistrin e veprave të njerëzve, jo për t'i detyruar njerëzit, por për treguar e përsin e ti ndaj krijesave tjera. Që nuk mund t'i din gjërat pa ndodhë, ato duhet të ndodhin pastaj t'i din. E jo, Allah i din gjitha gjërat pa ndodhë, derisa ndodhin dhe pasi që të ndodhin. Përse kësa a ishtë Allahu subhanahu wa ta'ala. Besimi në këtë pjesë të imanit, në këtë çështje të imanit, në kadan dhe kaderin Allah, caktimet dhe vendimet Allahu gjellëshanu, i sel njeriu të knatësi të zemrës. I sjell njeriu rahati shpirtërore dhe i sjell njeriu qetësi. Andaj ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin që ban rivat Imam Muslimi sa yunati ajaban li amri al mu'min in amrahu kulluhu khair. Është për t'u habit me çështjen e besimtarit. Se çështjet e tij të gjitha janë khair, janë mirësi. Po si ndodh kjo? Thot in asabethu sarra shakar, nëse e godasin të mirë, a i falendon Allahun gjellëshanu dhe kjo është mirë për te. Wa in asabethu dharra sabar, dhe nëse e godasin fatkesit dhe vuajtjet, a i duran dhe kjo është khejrë për te. Hadith gjigant, hadith madhështor, hadith që tregon dhe aludon në lumëturin e vërtet të besimtarit, aja që nga besimin kada në kaderin Allahu subhanahu wa ta'ala. Nga ky hadith i vogël me tekst, por i madh me domethënie, i nxjerrim disa pika që e formulojnë lumëturin të besimtari. Durimin, telashen, fatkeci dhe musibete, falendërimin dhe dhuntive, begative dhe të mirave të Allahut. Ta braktisim dhe ta lam hidhërimin dhe mdhefosjen në caktimet Allahu Gjellëshanu, e këtë gjëra pa dyshim se ja sjellin rahatlukun, qetësin dhe lumturin besimtarit. Nëse i kemi njerë këtë gjëra, atëre kur kemi në telashe, kur kemi probleme, kur kemi vuajtje dhe kur kemi vështirësi.